Adit. Adit, hey, Adit. Zo, wat minuut daar? Popo, wat minuut daar voor niets zijn? Godi, godi. Hij had dorst dat dorst is jullie, popo. Cumbria. Pascal, wat doe? Jure maar een Cumbria, Pascal, dorst, hij de me popo. Pascal, dorst. Je zegt dat je het doet, hè? Jo, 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 jo. Zeg je het doet, hè? Jo! Je komt kwijt in voor dit mars, maar kan doen zoals. Jo, jo, jo. Jo, daar, daar, tje, hoor. Ja, maar jo, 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 zeg hem, zeg hem, kota. Pritsap! Po po me goti po dhonjë krejtë. Jo, unë nuk du më të aksëm të meru të shpinë. Që me i tjesha të bo një goti e në të rrështë. Mas derë, si janë ty vrash i bjerë. Ku është Gjoti? Hajde bre, hajde ma shpejt. Hajde ma shpejt. Hajde po në goti, hajde ma shpejt. Dem, nështë është ma mirë, unë nësë më ardhë heqë. Se shko botash? Pa, u mërën është me shku bashkë. Nëse nuk të bëjt e lashe, ta kisha dhonë shpenën e të utën me veti. Nuk është mirë për neve si familje mu largu krejtë. Mirë shku me nejtë krejtë. Mos ki me në me shku të malja? A te du me bo. Po sa të marve se keni kalu ku finin, do të gjeni lidi dhe do të dalë malë. Vonë është për majtë, vdojem. Vonë shumë. A dem, jo me eksponu shumë kohet fundit. Më kanë listë, e kanë fotografinë teme. Mund më zjerën për kolonës, më përshkatuj në shvijuve. Mund dhe më ju rëziku të gjithve. Nëse ke problem, unë me kërë teme një qoj dhe një stacion trenit. Zemër, a për të pëlqen nusja? Po, është me mirë. E, kur të rritësh edhe ty kanë me ta gjithë një adhe matë mirë. Çfarë do ti? Çfarë buket? Kesën me buk. Kesën me buk jam tyli. Çfarë kesën? Kesën me buk se buke kom shti arin atë unazën edhe qaforet edhe kretë edhe kom lën kesën korridor. Po unë kesën kom shti të bërdhok.
Adem, që ka unë Ale? Jo, kur që, me të pak mundim. Nësë pa një ka, ka dole. Pare t'i kam. Gjitha që është në rejdo. Ku për një dhe? Ku është ku këtë, ku natë? Pjesh pa. Gjitha që është në rejdo. Që e që ato në gjullë të përvesh, në që me një. Ma shpejt. Fe që të sa më ka dole. Aj, përshë, përshë. Sa ima dole. Ti sprave. Teuta Kelmendi. Ja. Drita Kelmendi. Ja. Kelmendi Adem. Ja. Ko je tvoja gospođa? Je li obe, a? Ne, ne. Nisu obe, nego drite. Gde je vas tu, gospođo? Umro. Molim! Umro! Da ga nije struja ubila ili mi možda? Rak. A ti, junače, koliko ti godina imaš, a? On ima 15 godina, on je drugi 14. Dokumente? Nema ispred, još su mali. Izlazi van. Ajde. Gospodin, može... Ajde! Može. Reci. Ovo je sve što imamo. Ajde, ajde. Ajde, briši, briši! Ajde, brzo, brzo. Brže, ajde. Brže, brže! Ajde, vijan van, ja bre! Vijan! Ajde! Vijan van, ja bre, ajde! Šunčo! Ajde! Dokumente! Stali dokumente, ajde dokumente, svi dokumente. Nuk kom. Ska kur farë dokumente. Skom. Dokumente ti. Ska, sky. Komandant, ku po ma që ndjoj? Ovoj nema dokumente, ovoj. Komandant. Hajde beži u planinë. Ajde. Ajde. Beži kod tvojih. Ajde, brže, ajde, brže, brže, brže. Ajde, ajde. Ajde, glumac, da vidimo šta smo naučili. Jesam li ti ja rekao da bežiš? Ajde, ne, brzo, ajde! Brzo! Polako. Ne žuri, polako. Jebem ti sunce, ti jebem. Umetničko da ti jebem. Thank you.
glave. Drit, moj vezin. Ata janë si qasi. I mojnë njërë panikës. Lënet, ti ki 15 vjetë e ti shpenë këtë nëjtë, umërgosh? Po. Po. I thu sërbisht petënest. Po, e ti i thu që... Të të nëzgodë një. 14 vjetë. A umërgosh? Që të më shpatirë? Që të më shpatirë në Glumac, proveri dobro ovaj auto. Nešto su bacili kroz prozor. Šta ste bacili iz kola? Kasetu. Deca slušaju muziku, zna. A, muziku, a? Da, ispalo. Aj, mali izađu. Evo, ja ću da... Jesam ti rekao od tebe nešto? Jesi ti mali? Jesi ti mali? Ko je bacio do dvije? Pa jedan od njih, ne znam. Koji? On je zli se umar. Pa mali izađi napolje. Ajde be napolje. Kada li more se mordi olin, kada... Ajde napolje. Gdje se te provodi unutra? Ajde unutra! Da se dogovorimo, možda? Kako da se dogovoriš? Ajde brže. Ajde, gledaj što je mu kaset. Engleski, a? A šta da radim sa ovim dvojicom? Vodi ih u stanicu. Možemo da se dogovorimo. Ali pored, ali pored. Možeš vidjeti. Možeš vidjeti, možeš vidjeti. Gospodine kapitane. Možete ovaj put da im oprostite. Još su mali. Koliko ćeš da platiš? Malo. Nije dovoljno. Ovo je sve što imam. Šta je? Ovaj prsten i ova ogrlica vrede najviše 300 maraka. 300 i 700 maraka 1000. Dobro je, nije loše. Sa toliko para možeš da kupiš život samo jednog sina.
Biraj koga hoćeš. Može auto. Dajem vam auto, može. Imam auto. Imam novu kuću. Ja ću vam prevesti kuću u vaše ime, može? Ti ćeš meni da poklanjaš kuću, a? Ti nećeš imati nikakvu kuću na Kosovu. Hajde, biraj jednog od sinova. Tu pred tobom. Biraj koga želiš. Glumac. Shpënd, urime. Andi. E mirë, ozë. Kurba mi se më konë.